أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الله أكبر الله أكبر لا اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة قائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وباث مكاما محمودا الذي وابته او الله زوتي كسايثيريه تبلوت دي نمازي që do të filloj jepi Muhammedit ndërmjetësim dhe ndërim ngrita atë në një vend të lavdishëm të cilin e ke premtuar Ubade bin Samit radiallahu anhu transmeton se I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë një ditë kur veç Ramazani kishte filluar u erdh Ramazani muaj I mirësisë në atë muaj Allahu I drejtohet nga ju dhe lëshon mëshirën e vet të veçantë u afalen mëkatet dhe u pranon dovat në Ramazan Allahu shiqon shtrirjen tuaj për të bërë të mira dhe lavdërohet me ju para melekëve të vetë. Prandaj, tregoni Allahu drejtësinë nga ana juaj. Me të vërtet, I mirë dhe pa fat është ai I cili I ndalet mëshira Allahut në këtë muaj.